أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا، فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أينما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا، كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها، فبئس مثوى المتكبرين. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. وبعد، فلندرم الله أما ضرور تبارك وتعالى تيوشي بركات اللارت ماضري ستي gjithëherë dhe gjithëherë e pranojmë dhe e dëshmojmë se jemi të mangët të lavdrojmë, të madhrojmë, të falenderojmë Zotin ton, qysh i përket lartë madhërisë i ti, apo siç e ka lavdruar ai vetë vetën e ti, apo i dërguar i ti, sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj i qojmë salavat dhe shumë selam bi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, familjes së tij, e shokëve të tij dhe të gjithë atyre muslimanëve dhe muslimaneve të cilët ndjekon dhe pasojnë rrugën atij burrë të madh derisa dhe kësaj dite, edhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra, edhe me te jemi në surat e Mu'min apo Ghafir. Thëtë Allahu në vazhdim tash, e ndërën pak temën. Më herët, në jetët e më hershme, Allahu ceko se me kasit polemizonin, debatonin, kundër Koranit dhe argumenteve të Zotit. Pa atje ceku shkakun e debatit, të polemikës, e që është mendje madhësia atyre. Jo përpjekja, dëshira, interesi për me kuptu hakun, jo e veç mendje madhësia. Ndërsa këtu, na të regon se debatojnë ata, a me të regon gjendjen e ty nësa të mirë jenë ata, që polemizojnë rrëdhë argumenteve të Allahot dhe kundrështojnë, për të të reguar më pas fundin e rand,
اتمر شم تشكانا تتمير اتمير تتمير برشبير تنبت ثت الله ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون أنك بيشهت يوم محمد صلى الله عليه وسلم يوم محمد تام نكاس برباشا زوت سكر سمنا ثون زوت هذا نيفة أنك بيشهت بدال تمر تمر تتسلت بلمزوين في آيات الله نارغومينت تا اللهوت القران ارغومينت تكستوال سكر سكران هاتينس بريت د قران تشك قران بوت كيش تزبريتور مي كودرا مي مالش امبراف يزبريت هاتينن دير د ريسبكت بريت مود زت داي تينه ان وان سات نولن اتور تشيثت الكورا تروبي e ti kuptojnë e ti meditojnë, këto argumente që të gjitha pëcojnë një shmërinë në Zotit, besimin në Zotit në hak dhe se është e vetëm, dhe se kërë Resulullah është argument në vete, është argument në vete, i shëqruar me mrekulli me mujgjize, se është i dërguar i Allahut, pra argumente nga Zotit, apo argumente logike, të cilat Allahu i ka mbjellë në tërshmërin e njerijut, kushdo njeri në këtë dënja, nalë dhe shikan dhe shef dhe mediton, dhe s'ka qare pa kuptuaj, apo s'paku në dënjëherë pa mendu, dhe nëse dënë ka material, sa të dënë me kuptu, se kush i krej këtu male, kush i krej këtu kodra, kush i krej këtu gjallesa, këtu shpeze, këtu shtaze, këta peshqe, këto insekte, gjithë këtë numër, mahlukat të shkrijes ashtë pa fund, kush i krijoi këtë qiellë, këtë planetë, këtë tokë, kush i krijoi? Pa lebër pralla më shqit i vetë vetiju, për t'ja i qmendur, ja i marri, ja. Për t'i vetë për din që i për rene, për mashtërën vetë vetën. Për thuj pra i krijoi Leninja, Stalinja, Darvinja, hajtë thuj. Ja Allah se ka kriju. E kush i krijoi? Pra ki argumente sa të dush, logike, po argumente qëllore, ajat, argumente të shumëtat, bindëse, se Zotë është një. Pra, a i shefti ata Muhammed, të cilët të përgënjështrojnë, të polemizojnë, fi ajat illa në argumente të Allah. Ja Korani, pej Mahamedit, ja Korani, ka s'ka dua fati, ja Korani, së shtikohet bashkohore, veç ma ndryshe pak se me kasit, për ndryshe e njëta fushat e iblisit të malkuar, që ata arriti me që unë gjehnem, e mundohet aj nuk lodhë dhe nuk dëshprohet gjenerat pas gjenerate derin kiamet, u ele ka të adalle minkum gjibillen këthira. Dhe sa e sa gjenerat aj ka lajthitur, ka humbur, ka dëvjuar aj, he, dënjaja është e vjetër, por iblisi kur nuk e dëshprohet. E murë një grupë të matë një gjenerate, thët që ta i qova për veti, banat mitë. Hajde të ashtirë, e hajde tirë, e hajde tirë dhe i rinë kiamet, edhe këta tondë sa që shtu i mërgja. Pra, a nuk e shetë ata që polemizojnë, dhe rrëth argumentë të Allahot, enna ju së rëfun, se si largohen nga rruga e drejtë, nga hidajeti, odhëzimi, nga drita, drejterit, drejt dalaletit, drejt humnirës. La ilaha illallah, ti i thushtë drejt, ati janë ngrehi jodja, janë të majt. Edhe vetë bëtur, vetë bëtur. Pra gjithë këtu argument dhe që ka qësë zotë, apo i shetë jo Mahamed, shifë ata njerës, të cilët polemizojnë rrëth argumenteve, se cila ma binë se tjetra, dhe me këtu polemika, dhe prej hakut, dhe nështë ta kuptojnë të vërtetën, ata larkohen. Dhe nështë me bëtë tërë gjenet, tërë gjenet. Dhe nështë më ka për litarit Allah për korone, ata ka për dreqë. Largohen, ju së rëfun,
largohen të shmaun nga ta, nga e vërteta, nga hidajetin, nga tarikul mustaqim. Alladhina kadhabu bil kitab. Ata janë të cilët e përgënjështrojnë Koranin. U bima arsalna bihi rusulena. Ashtu si që përgënjështrojnë edhe librat e shajta dhe mesajet qëllore dhe shëriatet e pejgamerve të mehershëm që kemi dërguar ne. Këta janë ata që debatojnë. Thejnë kush? Allah më dërgu pejgamera? Zotë e librat shajta? Më s'ka zëpra Allah. Përgënjështrojnë. Pro ai që përgënjështrojnë Koranin, i përgënjështrojnë librat tjera të shajta. Ai që përgënjështrojnë shëriatin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai përgënjështrojnë shëriatin e Isaut, të Musaut, të Davudit, të Ibrahimit, të Nuhit, të gjithë pejgamberëve. Mirë. Këta janë ata që polemizojnë. Kjo është gjendja e tyre. Kjo është gjendja e tyre. Janë të mirë ata. Fesofa ya'lamun. Ku për ta? Fesofa ya'lamun. Kanë me marrë vesh këta. O Zotë jem, qëfar kërcnimi i rand, për të madhët Allah. Fesofe jali mu, kanë me pa ata. Ama tamam që shtemi ne, kërë kërcnim dy kanë fërë, ki me pati. E pas taj për të kur thatë, për të takserati kanë vjen. Ki me pati. Këtë nëse thëtë insani, është shumë serioze. Po me thonë Allahu Ar-Rahmani të barëke o tala. Fesofe ja limon, kanë me pa ata. Që këtë Koran që i ndërova me të, e ja dhash këtu men, ja mu shak kryt me men, dhe krejt këtu kryesa i kryova për ta. Edhe këtë djelë rëzit në dritëqan për ta. Edhe kjo hanë dritëqan për ta. Edhe kjo shqibjen për ta. Edhe kjo deti është kriju për ta. Edhe këta peshqe që ka ka krejt në deti për ta. Edhe këtu pem. E kjo gjelbrim është për ta. Direkt apo mënyrin direkte. Krejt mahlukatet kryesat e zotit për ta. E kjo hunë për pjet. Dhe më hënë Kur'anin. Dhe më hënë argumentit Allahut. Dhe talët fesof e jalemu. Kanë me marvesh. Ane, grahne burra, se trima i në ju, grahne, fesofe jale, la ilaha illallah, dhe ja ta shfar kërsnimi, njëher i kërsnaj në mënyrë të përgjithshme, o zëtima, la ilaha illallah, Allahon arru për dënimi ti, ja Rabbel Alem, Allahon ambroj për dënimi ti, ja Rabbel Alem, a ka kusht që i dëran dënimi të Allahot, a zëve që la ilaha illallah, فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ إِذِ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَالسَّلَاسِلُ يُسْحَبُونَ لا إله إلا الله لا إله إلا الله كور كان مديتا تا كان مباتا كور كور توان جيسن برانغات برانغات انشافت تينا او زوتي يام او زوتي يام كان فان دي سالمات السلفة Asa pranga u vëhen, u ngjiten pa besimtarve. Në qafat e ty, në ditën i kiametit, sa që po të vëhej bini koder, hi e plëhën e bërë. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wassalasilu. Po edhe me zingjir. Jus habun tërhiqen zhakasi. Këtu mund tjetë kuptimi a jetit. U vëhen prangat dhe bashkë me zingjir, mund tjetë kuptimi, vëhen prangat e me zingjir, me lachet i tërheqen zhag. Jus habun, tërheqen zvar, ditën e kiametit. La ilaha illallah. Të mirët ata të mirët për shpirtën e vetë. Fin hamim, dërgohen në uj të vluar. Hamim është uj i vluar, jo në ekstrem, po s'ka ku shkon me i vluar. Thumë me finari o së gjerun, pas taj hidhën zjarë. Ose mund tjetë kuptimi, herë të rëhiqen zhagazi në zjarë, në ujtë valë. E pe atyhet, e herë në gjëhnem, në zjarë.
ثم قيل لهم أينما كنتم تشركون. Nuk përfundon kënë kaq. Me laqët e Allahut, u thonë ty në të mirëve, e këta në gjehnem, këta në gjehnem, të hujt, të bu azab. Ejnë ma konë tonë të shrikon. Ku janë ata zota? Idhuj, statuja, ku janë, ku i kini? Ku janë ata? Që s'pjë dalin për para, e s'po ju vinë mi amë gjitë në dorën, po ju këni lutë ata kishë kërin e ka në zërmë ju një mu, po ja sëtë dhe një zërë ja kur, ku janë, ku janë zotat e ju, që theshe të zëtë gurit e drunit e pështana, kësh me të pështu, guri, druri, idhulli, statuja, teqja, varri, të vdekurit, të ngurtit, trupat të ngërt me të shpëtu, ku janë? Që ata është ditë kiametit, edhe në zjarë, ku janë? Po thojnë me laqët. Që natër është të mënyrë për buzëse, në nëqmuse, për ta. E që ka thonë këta shkretë? Mindu një laqë e kina adhuru për pas Allahot. Kalu, dallu, anna, nuk pa i shohëm ku për neve, kërkon s'ko kanë, në kanë hupë, o shduken. Po shduken pra, po kur s'ka pas për ty në sen, kur s'ka pas për ty në sen, po drejt që ju ka bo për veti, dhe ju ka duk juve e mira i rrugë, po, dhe jeni talio, se shta shetë cik mund e talies, ju keni bua hajgare. Kalu bel dallu anna, bellem në ku në duhumin, kablu shejëa, nuk janë, jenë zhduk, jenë humbë, o zëtë, ne nuk i kemi adhruar ata, ose pëmunduhen me mëhu shirkën, ose mund të jetë kuptimi, sikur se pëthojnë o zëtë, nini me kemi adhru, tash të përvlasën me loqe, nini me kemi adhru ata, po si mësë me adhru sen, si mësë me kënë adhru heq, sen për ty në spam kur gjë, pra e adhruam, si adhruam, kur gjë, Kur gjo heq, sen për i tyre nuk pëshofum. La ilaha illallah. Këdhalike ju dhillu Allahu l-kafirin. Dhe kështu Allahu i humbë, ju dhill, i qëmë dhalalet, ju besim të artë. Ata që e zgjidhin kufrin, i qëmë dhalalet. Kje i qëmë dhalalet? I qëmë dhalalet. Është argument i fortë. E ehlis sënjetit se udhëzimi, hidajeti dhe devijimi, dalaleti dhe çdo gjë është prej Allahut. Prej Allahut. Ate që udhëzën Allahu, a vërtet e ka udhëzu. Udhëzimi është prej tij. Pa dhe ate që humbë, vërtet e ka humbë. Dhe humbjen, e Allahu e humbë. Ani pse e ka zgjedhur. Kështu i humbë Allahu. Jo besimtar. Ibn Sirini ka thonë, nëse qëto ajete nuk kanë zbritur për kaderit, atëherë nuk kanë Koran diçka që ka zbritur për ta. Ibn Sirini, se shumë selef thonë, këto ajetën për kaderit. I kërësnanë Allahu shumë, sepse ata polemizojnë në argument të Allahot. Je ka desh me thonë kështu, je ka desh me thonë ashtu, je se kuptën i mirë, se veç ata marrin mi vesh, në halusinetës marrin vesh. E Ibn Sirini, rahimahullah, thëtë nëse këto ajete nuk kanë zbritur për kaderit, atër nuk kanë Koran ajete që kanë zbritur për kaderit. E kaderit jenë ata të cilët e mohojnë kaderin e Allahut të barëk e utala. Por thonë se njeri është ajtë cilë e zgjohë të mirë, në të keqenë, odhëzimin e dalaletën njeri bëtë që ka dëmë. E që nuk është ashtu, njeri jo është i lirë e vërtet, për prapë është mërenda, vëllneti, dëshires, kaderit, madhët Allah, të bareke o tala. Për ata e ne i lutëm Allah, o Zëtë, ana hidajetin, o Zëtë, ana i të mirat, se dim që të mirat janë për i Zotit. Po o Zëtë, lërgënat këqijat, se dim që ajmuj në lërgën, ajmuj në i bjen. Në i punojna për Zotis jelë. Pa i kryu Zotit, pa dhe Zotis bëhet. Taj për që punojnë në natë mirë në të keqen, shpërblihëm të i madhe zëtë
تبارك وتعالى e që puna ka dhirë të shmesele gjatë dhe sa herë kemi folur për te. Pra, Allahu pa thëtë, këdhali kjo dhillu Allahu l-kafirin, ja kështë e humbë Allahu i besimtarët. Humbën këtë dënja. E zgjedhin rrugën e iblisit, rrugën e shtrembruar në dënja, bredhin, lethitin, gjatë majtë, si një gullira, në rësira, dhe në ditën e kiametit, runa zët dhe derin gjehnemë, nuk ka për ta lëmëtëri, Allahu në ruajtë. Dhalikum bima kuntum të frahun e fil ardi bi gajri l-hakje wa bima kuntum të mrahun. Kja që pëshien ju në gjehnemë. Pragat e vëra, tërhit që a zhak me zinjirë dhe këtu vujtë në gjehnemë, i kini ju, thuan me lasit, atyne ju thojtë. O thënë me lasht atyne, bima kuntum të frahun e fil ardi bi gajri l-hakë. Këtë dënim, a pe dënim pëse e kini aja? Sepse ju në këtë dënja dhe ishit me fluturu për i qefit që pja dhërë një idhuj të statujate me kufrë me shirke. Bigajri l-haq, pa asni të drejtë, s'keni pas të drejtë, por jeni krenu me të shtramëtën, me të devijuarën dhe keni luftu të drejtën. I keni luftu e librin e shajtë. Cilit dhe qoftaj, Korana për librat e tjera, i këni liftu pejgamber të Allahot, i këni liftu shëriatet e pejgamberve, i këni liftu e misionet, mesajt pejgamberve, pasust dhe misionart e pejgamberve. I këni liftu. Dhe jeni gëzu ju, këni qenë të gëzuar. O bima kuntum të mrehun dhe që ju mburëshit, me shirkë me kofer. Subhanallah. Prankot sotit. A nuk e gjenë njerëzit qështu qysh për dhe qka jetë Koranor? Gëzohën me kufrë me shirkë. Gëzohën me amelet kufrë dhe të shirkët dhe mborën krenohën. Najmina. Qëre filanë, kjo është ylli, kjo është qake, kjo dreqë. Kjo dreqë malë, kjo dreqë me malë, kjo hala me malë. Krenohën njerëzit. Mborën njerëzit me kufrë me shirkë. Dhe me vepra të kufrit e të shirkut. Pra, këtë dënja këni vepru kështu, e tash pagune. Kjo është qmimi kufrit dhe i shirkut, kjo është qmimi që lifta një fjallin Allahot, që këndrështa një fjallin Allahot. Kjo është qmimi i krenaris t'juaj në rrugë të dreqit. Udhullu e bëvabe gjehenne me khalidin e fiha, dhe thuet atyre hëni, në dyrë të gjehnamit e që janë 7 dyrë, leha 7 e bëvab, në kulli babin minhëm, gjëzë unë maqësum, dhe për është dhejrë ka grupë të veçantë, si mbasë, urdhërit zotit, veprave, shirkot, kufrit të tyre që e kanë bëhë. Si mbasë mëritës, krimëve që kanë bëhë, edhe dy të gjehnamit janë veçeves për se cilin. Pra, urdhëroni hyni në gjehnam. Khalidin e fiha, në të dëtini për gjithmon. Fe bi'se me thval më të kebirin, la ilaha illallah. E sa vend i keq, apo sa vend qëndrim i keq, e i shumëtuar, është aj për përgënjështarët, për zëllumqarët, për kriminellet. Të mirët ata të mirët, qka i pretë, thuj kështu ndash. Të mirët ata të mirët, qka i pretë. Të mirët ju besimtarët, qka i pretë. Të lumët besimtarët, qka i pretë. Allahu në ruajt imanin zemra tona, ja Rabbel Alemin. Allahu në forcovë në tariqën mëstëqim. E në bëfë të fort në dinin Allahu të zëvëgjel. Allahu në bëfë për atyre që i buhen teslim. E në nështrohen në nështrim të plotë. Vullnetit, dëshires të madhët Allah, dinit të madhët Allah, sënetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Allahu na ruajt pe kufrit e shirkut, e pre veprave të kufrit e të shirkut. Allahu na ruajt pe dënimit të varrit e dënimit të gjehnamit, ja rabbel alemin. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alemin, wallahu alem, wassalamu aleykum wa rahmetullahi.
وبركاته.